Amo Grec, Ku je King? qa bone? Je që vari kari, qa e të bëti? Mirë, qa bone ti, si ecën TikTokën? Mirë, vllai, mirë. Ora, kam një Ke ke sherr? Ik si me rob shtëpi, ik si e shkuj ku direkt për therje, e di direkt ku është muhabeti. Me këtë farin e por si m'ja bë. Qa ka fajri, o burr? Ti ju keni qenë shok, o burr. Pse u grindu, pse u bët? Pse erdhi kjo loja keqe? Po bën si rob shime me namuz, me sedër. Po mirë, o burr, po. A ke telefon tjetër aty? Jo, mo burr. Tek vetëm unë telefoni im, ky telefon këtu, ja. Tashi, a më bën dot i nder? Po qa nderi, varet se qa nderi, edhe s'mundem do me. Po, mirë, unë do ta kërkoj si nder. A ka mundësi, vllai, me mi mbledh një 11 xhuxha? 11. Po nuk ka Shqipëri 11 xhuxha. Po s'ke robën e që ke friends Facebook, se ju e keni shok njëri tjetrin. Jo. E me i shku atje në Bruxelles me aq shirop, e the mund të rraf me xhuxhat, shi familjen, pi, e futja një Po kështu na nga rref toka. ajo burr. Po i re, o Greca, po na rref ai se është djalë burgu, o burr, ka për stërvitje. Po, një më copë, po ku ti ju, o vllai, ju jeni këtu poshtë, ai ja bën kështu. E ju ja fusin na bolet, pa, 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 pa. E rrezojmë. Po qa? Që ma Luka, a? Pshimi. Sa ma lok mirë. E, po pse vërtet, pse është bërë aq i keq, ai vetë sha njerëzit ajo. Po vlla, Kam ja kam mendoj vërtet. thënë, ja kam thënë unë me paramendim. Ja kam thënë që kur ka dalë, o vari karit, ti s'di me bëj muhabet, ti je pjell rob, ti je ignorant, ti je pa shkollë, ti je rob qim, motra ti ke kurva, ke gjitha të këqija ti kam thënë. Ty do të bjerë audienca, s'ke ç'a të bësh do shash. Del aty, i shku në njeri, o vlla, të ka ra fama, unë të shi motrën goj, unë të përdhunoj mbesën, unë të shi rob, Po të po, shi e kam parë. Shi Me rob të kalamaj vras i shotin, min e, me bark, të kalamaj vras i min shotin. shtatzane, të vras grun shtatzane, të shi rob, bë si pjell motre mër burr, si rob shirë. A, e, A a, o ti o Greca, a do t'i vi dita do një ditë do të haj keq ai, si thua ti në? Pasha Allahu, nëse si shihet motra ti, jam unë motrëshimi. Ja, kë ke Do këtu t'i vi dita deklarat. do me thënë, a? Ore, e ka ardhe, po veç sa ta zene, ditën e ka të ardhme e burr, ta karin ti. O vllai, A, burr, shko. se shumë keq bën ai, shumë keq bën O ai. plak, dihet, kur dihet. je i pafajshëm, kur je i pafajshëm, ore, e di kush ka marrë telefon apo jo, se më vjen turp qia rob. Kur je i drejt, nuk dali dhe njerëzit në krah, do mos do dhe mos, bore mos me të njoh hiçi thua vlla, kam i hall, po na çan karin ky robqimi. Hajde t'ja qiro. Po ish robqim do thotë, Po, dra. kjo do marrin telefonin Niku, no Nik, qa ke kam i hall. Pse je sha me Grecën? Pse? Greca po rrinte live, unë i thash qifsha rob për audiencë. Pu motrë qirë, pu të qifsha rob, ti thot dhe i tjetri. A e kupton? I shkova atje me ja qirë rob në Durrës, më nxorri kurvën. A e kupton çfarë burri? Po nxjerr shokët qifsha rob, a ke shok? A ke vlla? A ke ku dëgjon çfarë them, të qifsha motrën pjellë. Qa është Greca, e dole, Po, Syla. bajt ato të nxori kurva, thotë, o qa gjigani. Pa, pasha Allah për kokë familjes më nxorri kurvat e gjasme me i kthy dorën me më fut mrena robshimi. Tashi, A marrë burrë të. Si mund dali dikush këtu e Nik? Si mund dali dikush këtu që e di shumë mirë që e ka motrën kurvë, e di shumë mirë që ja ka nxjerr motrën me foto, me video të ujqito, e marr karin goj me syze dielli. Qa si ka nxjerr? Le, ai ka bërë, e ka patur qefe Po si e saj del, ajo, nuk na po si intereson. del këtu? Si del këtu me bë si me sedër tash, unë i qiro këtu, të vras ka bë 12 Po, vjet ko, burg. Greca, e di çfarë do të pyesun tek ty valla. Do thuash se ti je një më mirë se mua, se ai mua më ka shar që në fillim që kur hyra me Klevion. Na ka shar kot, mua më ka shar gjithmonë se ka patur inat me Klevion ai. Do thuash drejt, a ka zemër fajri, do me thënë, që ti bie tjetrit, i bie tjetrit. Po vlla, atë. tash i mos t'ja hajm hakun kot. Me Po. bë, me qen, me rob shtëpia atë që e ka mos e hajm ka hakun kot. Ky bë vakime të pa, për shembull. Po që 3-4 veta, ky ta merr direkt në gojë. Nuk ka tu direkt me kokë vlla. Klok, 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 klok. Tjetri klok, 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 klok. Klok, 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 klok. Kurse tek e tek gjumë, po me të pa tre veta, ta ore po të them, ore ulet aty. Po e ka, a e ke pa çka i kanë bë burg rrëpshimit me thik xhami këtu ja ka dhënë karin gojë zezaku. Ore nuk ka ndonjë gjë, e ke marr karin gojë ti, e ke marr karin gojë motra se e keni si fis. Po nuk e kuptoj dot pse motra o Nik, me rob shtëpie je çun. Je çun. Po, Ma shpjegoj gjë, për çfarë duhet ta marrësh karin gojë me syze dielli? po. Larg qoftë, al fundi botës. Po pse e ka marr karin gojë me syze dielli e Po motra? ja kanë vënë o vlla, a thua ti ja kanë Jo vënë? fari, po? fari e ka marr pa syze, ore motra, ore, karin gojë për qef me syze dielli. Si ka mundësi, pse? U çudita, kam që gjithë natën që e menoj. Po do ketë patu diell shumë, mbase. Kur ka qenë mrena në hotel? O, po ku i dihet, mbase s'ka dashur ti duken sytë ngjyrat e syrit. Ja rob. Nuk ka pi, kam hy dje, kam pa porno, i kam shi rob videot në fillim. Del njëri me syze dielli, me i shi rob pill. E shkruaj aty, Po, qa- seks me syze dielli s'ka, video me të shirë me syze dielli s'ka, video me Qa është Greta? O Greta. A do bëjmë lojë me dënim? Nuk para losë me dënim, valla. Mos e Kush mërzit. humi qi motrat fajrit? Po, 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 po. Ore vlla, se edhe unë e shaj ai se më ka shar i pari, o vlla, se edhe unë s'kam faj. Më ka shar nga familja, unë se kam shar. A kupton? Ne dy ja për shembull jemi as jemi shar as jemi, ne mos u shafshim kurr. Ai më ka shar, unë e kam shar, o vlla. Unë ja kam thënë, ja kam bërë ditu, mos më shah se s'të shaj. Po nik, Më po ka me shar bë nga- vaki, me bë vaki për shembull tash të shpjegoj gjë. Je ti në Tiranë qëllon e rastësisht. Nuk më bën dot gjë, o vlla, se unë e Prit. e mbys e mbys me shtet unë, o vlla. Çalla Qëllon posti. Tiranë ti, qëllon Tiranë ti e shef dhe kët, ç'a i bën? Ç'a bën ose ç'a bën me saktë? A ikën, Ai e merr as më polici. bën gjë mua, edhe unë si bëj gjë, ikim shikojmë punën tonë edhe asgjë. As ai s'ka shans të bëj. A e kupton o Grec? S'ka shans. Se Tirana ka shtet. Sidomos jo Tirana, po unë po një denoncim, një diçka, se unë sa, nuk ka e me fajin, se fajin mund të jetë një 70 më rre. Po e pranoj që më Po rre. ti sa i gjatë je? Unë jam një 35, sa i bie fajri? Se fajri se shumë i gjatë, jo. Fajri mund të jetë tu o shok. Ja tu është fajri. Ej, me ke me lot për shembull me ja dhënë ti karin goj fare, si veç me nejt shtrim e majt kokën kështu ul. Se si gjuj, në gjuj të vjen dhe koka aty. ej. E, po nuk, e, a i di qa më pëlqen mua? Vetëm E. se i vajtën, ata ishin gardera, po janë, o vlla. Vllezit Bakaj, ata i thanë, o vlla, mos, mos u bë, a kupton, o brec, i O vajtën, vlla, është budallik kjo që shiko, unë nuk po du t'ja përmend kështu se nuk ka ndonjë shkencë o vlla, se njerëzit Po, shok, se tash i mirë e ka se goja, e di si është një llaf, o grec, goja vap edhe kurrizi zhap, apo jo? O vlla, dakord jam se të rrafin njerëz nuk ka ndonjë shkencë o plak, se nuk është turp, nuk është turp me të rraf ata vëllezërit Baka, se të rrafin ata o plak, se janë për Jo, atë punë. Po, Nuk e si, quaj o, për s'ka llaf. o vlla, nuk e quaj për turp, as me të rraf ata, as ndaj tjetër, se të rrafin njerëzit. Po tash mos Po, fol e qifsha rob pill, mos fol, rrisi pill, motre, Bravo. hy live, bën ai lek, merja kari ngoj njerëzve privat, se ti fare ti e robshim. Pse fut Nikun ti e shan? Fut mu shan, fut Sheikun e shan. Pse nuk e shan ti për shembull në i tjetër që futesh TikTok, se s'du me të përmend emra. Pse si thua ti, ha, pill rob, sha, Po, bythshir. nuk, nuk shan o vlla se e kapin. Je Shkon e barikari se kapin. ka 100 motrën, a kupton? Po, pra, Kurse bëjnë e futja se kapin e Niku kështu. godasin, o vlla. Ti ti je shkardër, o e bën njësoj me gjithë, o rrisi robqim. Myll, Edhe live çuna- rrisi robqim. Bravo, edhe çunat Bravo. Bakaj kanë vepra ata, s'kan llafe vlla. Se aty prandaj më pëlqen mua si çuna, kanë vepra ata. E ja është trimëri e madhe vlla se i vajtën e rradhën, a e rradhën. I thanë që Po, mos vlla, nuk fol, është- vlla. Nuk është trimëri me rraf këtë, re. Po e di më vlla, e di pa i gabime Po, ka vlla, se një unë e kam një e ditë menoj, do haja, për gjë pash, mua, se me çara, pash me gjëra, Allahun, do ta pash andi. familjen, pash Allahun, pash familjen, e menoj për ditë, për ditë e menoj për ditë, them, shia rob si s'vjen turp tu sha me këtë, ç'a i thut, shifsha motrën menon se preket e ja qin motrën me video. Po. Po nik, po kështu për shembull, ju xhuxhat, a ja jepni karin goj, keni kështu gojore jo? Jo, E kam seriozisht, ja përdorni gojore kështu? jo, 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 vlla, jo, çfarë thua, çfarë janë këto gjëra? Keni ju kështu xhuxhat, goje, ç'a janë këto, veç Jo, mos Shire e ma, direkt. jo, çfarë llafës, jo. A di si thot njëri, Okej. a di si thot njëri këto o Grec. Po thot o Grec, thot, po u more me fajrin ke humbur kohën kot është. thot. Na rob shtëpia pasha Allahun për kokë familjes ma kanë thënë. Lere fajrin, thot, vari Se ke iden sa rob ma kanë thënë, o plak. Nuk e ke iden. Nuk e ke iden sa rob ma kanë thënë. Po Ale, Niku, iki se se po vi më mbrapa. hajde, hajde, kalosh mirë.